Jemi këtu në studio dashumiq, vijojmë të mbetemi në pjesën e dytë të emisionit Mirëmëngjes Shqipëri për të folur për të tjera tema interesante, ashtu si kundër do të jetë pikërisht edhe ky libër ku do të fokusohemi tashmë në Berat, duke endur dhe skicuar, është në fakt përmbledhja 103 vizatimeve nga arkitekti Andi Papastefani. Kjo është përmbledhja e dytë në fakt me skica, pas asaj me 100 skica të Tiranës, e cila u publikua për 100 vjetorin e kryeqytetit. Në këtë përmbledhje dokumentohen jo vetëm godinat monumentale në gjendje të mirë, por edhe ato në fakt të cilat rrezikohen nga shëmbje. Ne do të kemi mundësi të bëjmë përmbledhje të përgjithshme për sa i përket pikërisht këtij botimi me zotin Andi Papastefani, arkitekt. Mirëmëngjes, mirëserdhë. Mirëmëngjes, mirëserdhë. Si keni punuar këtë përmbledhje me 123 skica nga qyteti Beratit, në çfarë teknike dhe për sa kohë? Tani, ky është një punim artizanal. Unë vija një herë në muaj afërsisht, vizitoja lagjet veçanta, skicoja, merja informacion dhe punoja gradualisht. Fillimisht, jo vetëm skicoja, po dhe njifja qytetin krijoja një artë mendore, me mendimin që si ta rëfeja sa më sakt për lexuesin ose për studentin, ecurin vizitën në këtë qytet historik. A keni ndonjë lidhje të veçantë me qytetin e Beratit apo jo? Lidhja është periferike, Mangalemi, është lidhje periferike, por më ka tërhequr qyteti gjeografia më tepër. Diferenca e niveleve, lumi, kodrat, kalaja, historieti. Domethënë, Shqipëria ka qytete më të vjetra akoma, por Berati është i vjetër mjaft për të dhënë impulse, për të dhënë material informatik. Dhe cilat nga lagjet e Beratit kanë qenë fokus i skicave të uaja? Do më thënë, kryesisht janë tre lagje kryesisht muze. Është Kalaja, lagje originale me vjetër, është Mangalemi, që është më panoramik, është dhe Gorica, që është një lagje pa kapriqoze, ajo duke undërtuar në një vënd geografikisht jo të përshtatshëm, që bie veriu, artificial krijoi atë amfiteatrin pamjen e veçantë që ka qyteti. Do më thënë një vendosje, një zgjidhje jo shumë e saktë bëri atë anën panoramike që kemi sot. E kur vjen puna në fakt tek ndërtesat të cilat rrezikojnë të shëmben, sigurisht që ka një tjetër fokus. Sigurisht. Dhe kur vjen puna tek rëndësia që kanë këto skica, është ideja që do të mbeten të përjetësuara në fakt një herë mirë në një libër, në një botim. Çfarë keni dashur të përcjellni nëpërmjet kësaj? Tani, çdo qytet i vjetër, domethënë banesa llogaritet sa jeta e njeriu, 100 vjet. Kur kalon 100 vjet, banesa ka aftësinë që se ka njeriu që mund të ripërtërihet. Dhe një qytet i madh si Berati, që ka një popullsi që 67.000 banor, por që ka një numër të madh banesash të vjetra, sigurisht do ketë atje këtej banesa që do dëmtohen. Këto kanë vlerë historike dhe duan rojtur. Do më thënë, libri bërë dhe një sugjerim ose të rejtje vëmëndi që këto mos i humbim. Dhe, për fat, këto banesa historike janë të dokumentuara. Duke qenë qytet historik që nga 1960-ta, është bërë i levimi, fotografimi, janë të dokumentuara dhe mbi bazë në dokumenteve dhe gjendje se ekzistuese mund të rindërtojnë. Por, të rejtje vëmëndin dhe për një grup tjerë banesash, që janë të viteve 20-20, që ato nuk janë të dokumentuara, se nuk ishin statusin juridik si kategori e dytë të mbrojtura ose andekte. Dhe duke përfshirë në libër objektet të tilla, ne treqim vëmendjen që dhe dokumentimi të bëhet përveç shërujtjes dhe rekonstruksionit të tyre. Dhe nga gjitha skicimet që ju keni realizuar, cila mbart për ju më shumë histori dhe zë vënd më të veçantë? Do më thënë, nuk bëjnë do një dalim të veçantë, po duke qënë qytet me relief të thyër, ka pasur vënde që unë jam gjitur, kacavirur, që unë nuk jam më jeri, po me gjithët jam gjitur në shkëmbin për të kapur disa pamje më interesantë. Karakteristike e qytetit janë pamje nga më të ndryshme, dhe që ti kapësh të pamje, ti duhet të shohësh nga pikat të ndryshme. Kështu që nuk mund të shohësh nga bregu i lumit, si duket shtëpia, po do ngjitesh në një shkëmb, do ngjitesh në një vend që ti ta shohësh më mirë atë. Megjithatë, nga ana tjetër, pavarësisht le të themi sakrificave që është dashur, sepse janë orë të tëra punë. Sakrificë nuk e quajmë, po e quajmë një punë artizanale. Në fakt për ne që jemi amatorë të skicimit dhe vizatimit, sigurisht na duket sakrificë që ndrosh për orë të tëra përpara një godine, e cila
për të thënë vërtetën duhet hedhur në letër dhe duhet hedhur e detajuar, për sa kohë tashmë është pjesë edhe e botimit. Çfarë kujtoni nga këto momente, për shumë nga vizita që mund t'ju kemë bërë disa prej banorëve, ndonjë histori interesante që mund të ndajmë me publikun? Shiko, historitë më interesante janë 150 vjet përpara nga një udhëtar i anglez që ka vizituar Beratin. Në periudhën që ai erdhi në Berat, për fat erdhi në 1848. Dhe dokumentoj grafikisht qytetin, ne kemi Berat në saj kohës, preti, a ju ankoheshe se e godisnin me gurë. Seriozisht? Do më thënë gjatë periudës që a ju skiconte, o bile kërkoj një policë, një dikush që rinë të mban të lartë njerëzit dhe ti. Dhe e shkryti në librin e ti, ka shkryti një libër urtimi shumë të mirë në 1851, e kishte tipin që ankoheshe vetë, por puna e ti e shëmbullore. Ne kemi dokumentat e qytetit 1848 nga ky njeri. A vazhdon të kjo si tradit? Jo, tani nuk kam, tani janë shumë miqësorë. Me gjitha të ne dim që Berati është një nga qytetet i cili mbrohet edhe nga UNESCO dhe si rjedhoj ka një numër tjerë zakon shumë turistësh, vizitorësh të huaj vendas i rëndësit veçanë dhe në gjithë punën që ju keni bërë qoftë në skicimin e këtyre lagjeve historike të Beratit, si e perceptoni ju të ardhmen e qytetit, çfarë duhet përmirësuar? Për fat, ne jemi në një pozitë në një pozitë të favorshme. Ne nuk mund të themi për ditë këtë, po në këtë rast turizmi është në një pozitë favorshme. Fluksi turistëve është i madh dhe kredin kryesore ka një punë përgatitore identiteti banor në radhë parë. Ata janë përpjekur me gjithë mundësi të mbajnë qytetin. Pastaj ka kredi edhe specialistët, Berati ka specialistë nga gjithë llojet për rekonstruksione, për punime druri, për artistë që jetojnë atje, që nuk levizin nga qyteti për të rritur identitetin, edhe bashkia ka bërë punën e vet. Por ne nuk duhet të ngelemi të kënaqur. Për shkak se pavarësisht se jemi në favor, turizmi ka një gjë, domethënë këto janë qytete që janë magnetike, që kërkojnë të kthehesh prapë. Por që të kthehesh prapë duan plotësu disa kërkesa që mund të jenë monotone. Komoditeti lëvizjes. Jemi në periudhën e verës, duhet të vëmë më tepër çezma. Personat e moshuar që ngjiten kala qoftë edhe një kilometër që është rrugë, duhet të kenë një çezëm, duhet të kenë një ujë që të freskohen, të kenë më komode lëvizje nga niveli në nivel. Mobilimi urban, që ata kur vizitojnë lagjet historike, mos kalojnë vetëm tranzit, po tulen, të shikojnë, të gjejnë një pikë shikimi. Do më thënë janë një sër projektesh, ndoshta të vogla, por që ndikojnë në cilësin dhe të rikthimin e turizme në qytet. Ky është synimi, që ti vjen Berat, krijon një lidhje me qytetin, por pas një vit, qofte pas 20 vjetësh ti të rikthehesh. Karakteristikën e këtyre qyteteve ta, domethënë ta përdorësh. Ndalemi edhe në një pikë tjetër në fakt, përsa kohë ju jeni dhe arkitekt dhe sigurisht është bërë një punë ashtu si kundër ju thatë me Beratin shumë e mirë, me gjitha të lagjit e vjetra, Mangalemi, Kalaja, janë diçka cilën ne kemi trashëguar. Ajo që ne kemi dhënë kontributin tonë është Berati i ri, qyteti. Tani, ndalemi pak të kjo pjesë se si janë shkrirë këto dy qytete me njëra tjetërën, se sa me kriterë është ndërtuar, se sa i shkon për shtatë ky modernizim, këty qyteti ka shumë të vjetër. Dakor, është pyetje drejtë, për shkak se ne kemi dy plane italiane në vitet 30 në 32. Do më thënë, mas krimit shtetit shqiptar, u tentua modernizimi qytetit. Modernizimi qytetit u nisi në pjesët horizontale të ti. Dhe për fat të keq, po ta quajmë, ose të dhe të mirë dhe të keq, synimi u vendos në një lagje në yrjet Berat. A ju pësoj fatin se për shkak se undërtua kombinati tekstileve Macedon në vitet 60 dhe dueshe binomi banim pun, në atë lagje undërtuan shumë pallate. Do më thëmë për shkak të afërsisë së njerëzve në punën. Por që në vizat e parët projektit italian është ky ndërhyrje në këtë lagje. Kjo nuk është lagje vjetër, 300 vjeçare, por ka fizionomin e saj. Do më thënë, në një qytet historik ti përpiqesh, jo vetëm fokusohesh kjo që është me vjetra. Do një larmi elementesh që ka qyteti. Dhe kjo lagje 300 vjeçare ka fizionomin e vetë. Për një moment ata që drejtonë në qytetin, thane, nuk duhem të rrim në kodre. Ne duhem të rrim në horizont, duhem të rrim afër ujit,
të zhytur në gjelbrim, në një ambient, në një oas të vogël. Dhe kjo lagje kishte logjik. Ne tani, për efektet turizmit dhe të historis, është mirë që të rikonstruktojmë bisa qelizat saj, të lidhim me një park, në mënyrë që dhe kjo lagje të arruaj fizionomin. Ka banuar në infrashe, si qera gjiet në atë lagje. Ka qenë vegjibu araja, që është një përkthys shumë i mirë i qytetit. Dhe më thënë, ka historin e vetë në këto 300 vjet. Dhe ka mundësi me kolegialitet t'i ruajmë këto elemente. T'i ashtojmë lagjeve historike Kala, Mangalem, Goric. Dhe këto tjera kanë aftësinë që ta t'i ruajmë në to. Ta pasurojnë më shumë qytetin. Dhe cilat janë planet tuaja për të ardhmen pas skicimit të qytetit Beratit? Kemi Gjirokastrën, jemi në 2/3 e punës. Kemi kaluar gjysmën, se s'duam të shpallim para kohë, por jemi në përfund vitin tjetër. Bravo, fokusi është Gjirokastra. Vitin tjetër me shpresë. Ju urojmë shumë suksese, faleminderit që ishit me në studio. Komplimenta për punën e shkëlqyer, faleminderit që ishit me në.